Pushantës së shtimit të hapësirave të gjelbërta në krye qytet ju bashkua Orkestra Radiotelevizionit Shqiptar. Kryetari Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj thënë se orkestra në fakt i ngjan Tiranës, ku nëse të gjithë punojnë së bashku dhe mbështesin njëri tjetrin, qyteti është më i mirë dhe ecën përpara. Ne si artist, duke qenë se jemi edhe më të ndjeshëm ndaj natyrës, sot përjetuam kënaqësi të veçantë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit Gjilje, shumë faleminderit gjithë skuadrës fantastike të Orkestrës Simfonike. Në fakt, ka shumë gjëra që e bën një qytet të ngjajmë një orkestrë simfonike. Ne duhet të jemi të gjithë sinkronizuar, duhet të jemi të gjithë si një skuadër dhe duhet të luajmë të gjithë në një kohë. Kur mbjell nga 100 dhe 200 pemë për ditë, ndoshta mendon që është një pikë në oqean. Po pastaj oqeani me pika mbushet, edhe me ujë mbushet. Edhe në këtë sens Tirana gjelbrimi, oksigjeni, edhe hijeshia në fakt bëhet nga këto kontributet vogla për ditë e për ditë e për ditë. Nga qyteti studenti, ku orkestra e RTSH-s mbolli pemë, Velia i thanë se kjo është një hapësirë që i është rikthyer studentëve. Sa po kemi inauguruar një konvikt, po fillon konvikti tjetër, grit kjo ka qenë e gjitha një pjesë e zaptuar për para. Si që ishë në atë kone, emër të X partije, meri një teritor publik dhe privoj një student ose një gjenerate tërë studentësh nga aksesi në Tiranë dhe nga aksesi për mundësitë që ofron kryeqyteti. Kryebashkiaku Veliaj thënë se fushanta mbledhjes do të vijojë edhe gjatë muajit prill, ndërsa i ftoi të gjithë qytetarët e Tiranës që do japin kontributin e tyre për një qytet më të gjelbër. Zemra është shumë kollaj, thjesht merr dhe unë.